не фаул пенал. Po kështu, ideja që duke qenë posedues i një numri të tillë apo një aparati të tillë të bën fajtor me një ligj të veçantë, që ndjes po unë besoj se edhe Zoti Bardhi nuk e ka idenë se si mund të jetë natyra e këtij ligji, tentohet të krijohet një fajsi kolektive, ndërkohë që fajësia mund të jetë vetëm dhe vetëm individuale. Pra, edhe duke e predispozuar ose duke e paragjykuar për të mirë qëllimin, për të mbarë qëllimin, mjeti më së paku është i gabuar. Në këtë xhungël, dhe është një xhungël e jerëzakonshme, ne kemi parë vetëm minimumin e minimumit. Çfarë? Ndryshe nga sa thot logjika e aty për atyshme, hyet me bisturi, jo me sopat. Sepse duke tentuar të ndrejqësh, shkatron. Okay. Pra, si e till, ajo e para njërë, ligjërisht është e pasbatueshme, dhe e dyta shkon ndesh me kushtetutën dhe me frymën e ligjeve të kodit procedurës e me radhë. Supozojmë se deputetët e parlamentit e kanë përdorë, po një pjesë. E kanë përdorë në gjithë të tjerë. Që mund të ketë dhe nga përdoja, sotë i përdojë. Dalim në një debat i cili nuk është shqiptar, edhe në Shqipëri kanë bëritur, për është një debat europian, po, i jurisprudencës europian. Do më thënë, qëfar është provë? A mund të përdore në to? A janë marë në mënyrë të liqme, po duke abstraguar nga kjo gjë? Po zbët fjarë për të nërë. Më falë. Thelbi kësa i është një indicje e cila është një hap drejt sigurimit të provës, dhe ajo duhet të vërtetohet me elementet tjerë që të bëhet. Supozojmë se ne të dy, Erlet, kemi pasur një telefon të gjashëm, më falë pak të lutëm. Janë dy telefonat të tilë të inkriptuar dhe flasim se si do të zjedhim njërin president të Shteteve të Bashkuara dhe tjetrin dhe zëvëndës president po të Shteteve të Bashkuara. Betën mua bete... Dhe kjo ishte, jo, dhe kjo ka të bëjë thjesht me mardhëndjen tonë. Po. Do të quëshim fajtor në këtë rast. Ndërko që nga ana tjetër, dhe kjo është një fat i jarë zakonshëm. Jo, s'është e vërtet. Kombinojnë në gjykat, d'akord. Jo, asë në gjykat, jo. Spaku rast në bas rasti. Ka marrë indicien nga një gjetit, pra në qëfë se ju thoni, në qëfë se ju pretendoni në telefonin tuaj që keni kaluar me të kuqe, parip, sigurimi, dhe me telefon në vesh, një semafor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo nuk është një provë që juve ju fajson. Sa ko që vërtetohet që ju në kohën që ju pretendoni një gjithë të tjilë, ju keni qenë në Tiranë. Më kuptoj. Shtok këtu. Do të kundërshtosh sepse nuk njës ma juaj s'ka të bëj me këtë pra. Nuk hyni deri tek biseda. Më lejo t'ju them diçka. Një vetë deklarim. Ne flasim për anë, këtu arsyetimi bëhet për zhën. Më lejo t'ju them edhe diçka tjetër që nuk është sekret t'ju them që unë e di që ju jeni shumë e informuar edhe për zhvillimet brënda për brënda në opozitë. Edhe vetë në opozitë e konsiderojnë këtë gjë një akt politik i cili nuk ka bazë ligjore. Unë nga nga tjetër, po ju them, që është fati madhë që ky ditari krimit në përgjithsi, ku ka të vërteta dhe të pavërteta, ky ditari lidhjeve gati simbiotike të politikës me krimin, ky detaj i punve të ligaj të pista që janë bërë në këtë vënd me vite me radhë, tashmë është në duar të agjensive ligjzbatuese, që na japin një panoram se deri ku ka shkuar e liga, dhe se në qëfar mënyra është ajo duhet luftuar, por kini kujdes, sidomos në jurisprudencë, nuk mund të qortosh apo të ndëshkosh të ligën me mjetet të gabuara. Ka një vi e cilë duke... që ndanë atë që është e drejta e individit nga ndëshkimi ti. Ti du t'i vërtetosh fajsin. Pra, përndaj tentoj të them me fjallë të thjeshta. Duhet të vërtetohet, ja është do të dyshimit arsyshëm, që ju keni qenë në Shtetet e Bashkuara,
që keni qenë në këtë semafor, pra, me telefon, në këtë rast, dhe Partia Demokratike, ne nuk i futemi bisedave se çfarë janë zhvilluar, por thjesht një vetë deklarim. E kujt i hynë në punë kjo gjë? Tentuan ta bëjnë me trupën policore, me drejtuesit e drejtuesit e policisë, pa. Bën deri diku sens, edhe kjo është e gabuar. Pa. Po, që një urdhër i ministrit që edhe policët të deklarojnë. E gabuar, shiko. Trupa policore, gjithatë të deklarojnë nëse kishte përdorur. Edhe aty nuk doli ndonjë rezultat, edhe njëri kishte gënjur, patjetër. Dhe u zbulua më vonë. Në këtë kohë, kaq të trazuar, kaq kaotike, me këtë vërshim, me këtë vërshim, me këtë vërshim. A, ka mundësi? Po pra, të përvëluar, të përvëluar nga lloj-lloj qulli që na vjen vërdall për para gojës, ti frysh kosit, ti përzihesh të dy së bashku,